and gentlemen, spielen wir auf Sommer. Bravo i plåta, vi kör mig kvar. Success sommar en gång. Nani, vi tänkte att vi skitsade sig bara här, tror jag. Kolla spia du Nani Adnan Kalicalit përshëndes shumë e ki knosh një dhe krejtve, krejtve në ki përmën shtu. Falimderit shumë të dyve që kam për kongën, se kongën ishe muah perfekte. Nani, përshëndes shumë, bra Nani.